Luizi, një baba i përkushtuar, janë si kujdeset a i për vajzën e ti dhe për bashkëshorten e ti. Këgëri shqiptar, Luizi i poshion pa fundësisht prindërimin. A i çdo moment shfaqet me vajzën e ti Lunën dhe kur ka angazhime të shumta profesionale. Minutë më para e ka publikuar në Insta Story video ku shihet në timon me vajzën, teksa qëndrojnë duke pritur, a i argëton vajzën me zërin e ti. Po gjithashtu Luizi shihet për krah bashkëshortes e ti Kera Tito në projektet e saj televizive, por edhe shumë të rëndësishme të jetës së tyre. Ata e mbështesin njëri tjetrin në çdo aspekt të jetës së tyre, qoftë profesionale ashtu edhe familjare.